Me dispozitiv dhe i merr 4000 euro nga portofoli. Pra, nuk është një fantazi, sepse kjo këtu që shikoni është e Messaggero, Il Messaggero, ose Corriere della Sera. Eh? Pra, po ja u them këtë sepse duhet të bëni kujdes. Nuk po ndodh vetëm në, ku quhet ajo, në Brazil, po ndodh në mbarë botën. Dhe unë, kur shkoj në qendër, bëj këtë që do t'ju them tani. Bëjeni dhe ju, nuk ju kushton asgjë, le ta marrim si teori konspirative, por dëgjoni me kujdes. Atëherë, unë përpara se të shkoj në qendër, bëj një gjë, marr portofolin, pastaj letër nga ajo e kuzhinës, kjo është letër alumini. Pres një copë të kësaj.